Ajo që ne... Ba, ba, më thoni. Dhe ajo që ne kemi thënë, nuk po del akoma një amnesti tjetër për mbledhjen e këtyre armëve. Dhe pas kësaj motivohet policia e shtetit që të mbledh me forcë në territor. Pra nuk mund të jemi vetëm duke pritur nëse në mënyrë rastësore ne kapim armë, sepse në mënyrë rastësore apo nëpërmjet shërbimeve tuaja, apo nëpërmjet të shërbimeve të vet policisë së shtetit, arsenalet që janë gjetur nuk është i pari. Janë gjetur në afërsitë ish kino studios, janë gjetur armë në disa garazhe, të cilët janë armë tregojnë janë jo vetëm të 97-s, por armë të sofistikuara, të cilët janë jo vetëm të shtrenjta, por armë të cilët përdoren vetëm për ekzekutime në distancë. Dhe nëse nuk do të vazhdojmë të merremi me grumbullimin e armëve, me bllokimin e armëve, kontrollin qoftë edhe në territor, tek personat dyshuar nëpërmjet informacioneve apo indiceve që mund të ketë, kjo situatë do të jetë problematike dhe vazhdimisht do të provojë krim. Pra krimi fillon mbrojtje njëri tjetrit me armë, sulmon njëri tjetrin me armë dhe një arsenal armësh që është jashtë policisë së shtetit, ndoshta është më i madh se sa arsenali i armëve që ka policia e shtetit. Nuk flas për armët e rënda, por armët e lehta të garantojnë që ka më shumë armë në qarkullim dhe në grupet kriminale. E kuptoj. Zoti Softa, si ka mundësi pas kaq shumë kohësh ende nuk dihet asgjë për fatin e Ervis Martinajt? Nuk thuhet as nëse ai është gjallë, as nëse ai nuk është gjallë. Si e shpjegoni një fakt të tillë? Nëse ka pasur një telefonat nga një burg të sigurisë lartë, mos gaboj i Peqinit, Por në drejtim, po, Peqinit, atëherë, tregon dhe njëherë që në burgjet shqiptare vazhdon të jenë telefonat, vazhdojnë të jenë mjetët e komunikimit, shpeshherë nga burgjet janë bërë porosi për të ekzekutuar apo për të marrë pengje etj. Tregon dhe njëherë që burgjet shqiptare nuk e kanë atë element sigurie të lartë, pavarësisht janë burgjet të sigurisë lartë. Pastaj, të gjithë personat që janë të familjes Martinaj dhe për rreth tij, dhe personat të dyshuar patjetër mbahen nën vështrim dhe mbahen nën mbikëqyrje dhe mbahen nën përgjim nga prokuroria përtjetër për të marrë informacione të mundshme të vlefshme për të çuar në zbulimin e vendodhjes së tij apo të gjendjes së tij. Dhe ky shërbeu si indicie, të paktën nga informacionet, që shërbeu si indicie për këtë mësymje në kështjellën e Martinaj. Por informacionet nuk mund të mlidhen vetëm për Martinaj, do të mlidhen për gjithë Martinaj që ndodhen në këtë vend, sepse është një botë kriminale. Shqipëria renditet e gjashta, mos gaboj, nga numri i atentateve dhe nga numri dhe i gjashta apo 7 apo 8, por nga numri i aktivitetit kriminale. Pra Shqipëria është ulur, është rritur në nivelin e krimit dhe shumë vepra të tjera penale. Prandaj të gjitha këta grupe të dyshuar apo grupe kriminale duhet mbajtur jo vetëm në përgjim, por duhet të jetë një grup koordinues, po e quajmë, që të koordinojë tashmë jo vetëm policinë e shtetit, po të jetë koordinues midis policisë së shtetit, prokurorisë, shërbimit informativ, do të ngrihet një agjenci e cila duhet të jetë edhe me ekspertë huaj. Në mënyrë të tillë që të shmangim, po e quajmë ato ndërhyrjet që ndodhin për shkak të njohjeve, për shkak të korrupsionit, për shkak të politikës apo interesave të tjera, të cilët her pas here e bëjnë më pak të goditje e policisë së shtetit. Sepse në shumë raste operacionet o kanë dështuar sepse për ka qenë një dekonspirim ose nuk kanë qenë të efektshme, sepse mungesa e informacionit apo mungesa e informacioneve gabuara tregojnë që ka nevojë për një informacion më profesional dhe larg, po e quajmë, ndikimeve të atyre personave të cilët janë të implikuar. Ju vetë si besoni, është gjallë Ervis Martinaj? Unë kam qenë dhe vazhdoj të them që ai person është gjallë. Në Shqipëri mendoni se? Në Shqipëri mendoni se? Po unë mendoj se është Shqipëri, është vend më i sigurt Shqipëria se vende tjera. Por ka pasur jo një, por shumë raste të tjera, të cilët ne i kemi në informacionet tona, të cilët kanë jetuar në territorin shqiptar. Dhe jo vetëm kanë jetuar, por kanë jetuar me vite. Për shembull, mund të më kujtoni një rast? Mund të më kujtoni një rast? Mund të, po ka qenë një rast i cili i takon një periudhë të mbarë të mëhershme, jetonte në zonën e Dajit, kishte kontakte edhe me familjarët, arritit kishte edhe të bënte edhe një fëmijë tjetër lidhur me këtë gjë, por po them që jetonte normalisht pra. Jetonte në normalitetin e vet. Pra nëse duam ta kapim dhe nëse duam ta gjejmë, patjetër, nëse do të merret seriozisht ky problem,
gjurmët të qenë pa tjetër atje ku duhet të gjithë. Po pse nuk merret seriozisht kë problem në gjykimin tuaj? Ju në analizën tuaj po thoni se nuk duam, ose nuk do shteti ti shkoj deri në fund sa histori dhe ta zbuloj, qoftë edhe vendodhjen e ti, ose minimumi të japi informacionin nëse është gjallë apo jo. Pse nuk merret me seriozitet kjo çështje? Momentalisht, hetimi momentalisht po bëhet nga një gjykat, po merret nga një prokurori lokale. Tani me urdhët Spakut bëhet kjo ndërhyrje për të kontrolluar banesën e tij. Kjo do të merret totalisht. Dhe kjo se erdhi një telefonat, se ndoshta as kjo s'do të ishte bërë. As kjo nuk do të ndodhur dhe kjo gjë duhet të ndodhur që në momentin që e shpall kërkimin një person. Pra nëse ti ke indicie dhe e shpall kërkim, patjetër ke motive pse e shpall kërkim. Nuk u shpall kërkim sepse ishte rrëmbim personi, ja u gjet një vepër që themi rrëmbimi personit, por akuzohej për shumë vepra të ndryshme. Dhe nëse ti ke indicie apo prova të mjaftueshme, atëherë kontrollet e banesave, kontrollet e bizneseve, kontrollet e mjeteve të lëvizjes tyre duhet të ishin bërë në kohë. Në qoftë se i bëjmë në kohë, i ishim në kushtet e flagrancës, apo ishim në kushtet e mos përgatitjes personave për të spostuar aktivitetin, provat, materialet e tjera etj. Dhe nëse ne do të shkojmë pas një individi, gjithmonë do të gabojmë, ne do të shkojmë pas një organizate nëse është një e tillë. Dhe organizatat patjetër kanë disa struktura. Pra, po themi individi, po e quajmë komandanti i saj, dhe pastaj do themi kush e drejton bazën ekonomike, nuk besoj se një njeri vetëm organizon ka edhe grupin armatosur, krahun armatosur, që ka armët, ushtarët që merren me ekzekutimin, ata që merren me mjetet, ata që merren me infrastrukturën, ata që merren me mjetet e komunikimit e me financat e tyre. Këta financa ku janë, si qarkullojnë? Janë në qarkullim, janë në veprime, janë në pastrim parash, rrin diku fizikisht ta para e tjerë. Pra duhet të shkojmë në të gjitha këta buri, në të gjitha këta linja, të cilët duhet të gjykojnë një organizatë, duhet të analizojnë veprimtarinë e një organizate të tillë. Pra kush janë degët e kësaj organizate, janë brenda territorit, a kanë lidhje politike, a kanë lidhje me kushtin lokal, a kanë lidhje me policinë? Pra nëse do të shkonin të gjithë këtyre rrënjëve ose këtyre degëve, patjetër çon tek trungu, tek burimi, të çon tek mundësia për gjetur jo fizikisht personin, po aktivitetin e tij. Dhe jo vetëm aktivitetin e tij, por dhe aktivitetin e bandave të tjera apo të grupeve të tjera konkurrente apo të cilët janë ndeshur në territor. Pra nëse ne do të shkojmë fort drejt këtyre informacioneve, të jenë sigurt që hapësirat për këta grupe kriminale do të ishin aq të vogla sa nuk do të kishin mundësi të rrinin dhe të mbretëronin dhe të gjallëroheshin në territor shqiptar. Po shikoni nga informacionet që dha ju dhe të tjera media, tregonin për një kështjellë e cila ishte e mirë organizuar. Ishte e ruajtur me tela me gjëmba, me kamera të një niveli të lartë. Por ata ruajnë në distancë, ato kanë dhe sallë operative, sepse nuk besoj se rrinë një familjar mbas monitorit. Patjetër rrinë personat të cilët janë me turne dhe duhet të kontrollojnë në 24 orë kamerat dhe sistemin e sinjalistik. Pra në momentet që ka një lëvizje mjeti, kush është ky mjet, identifikimi i tij, rreziku që paraqet ky mjet e kështu me radhë. E njëjta gjë ka ndodhur dhe brenda qytetit të Tiranës, që dim shumë persona të cilët janë sot në burg, por që ambientet e tyre e ruajnë me kamera, në përlagje, në distanca të caktuara e tjera. Kështu ndodh në qytetin e Shkodrës, qytetin e Elbasanit, qytetet e tjera. Pra kanë ngritur salla dhe infrastrukturë në mënyrë të tillë që të kontrollojnë distancë për të mbrojtur patjetër sigurisht në ambientet e tyre. Por njëkohësisht përshkojnë edhe punojësit e policisë, kur kalojnë, si kalojnë, si dhe pastaj edhe grupet e tjera të cilët merren për të shkuar dhe për të verifikuar këtë mjet që lëvizin, personin që lëviz shumë herë. Pra ka një organizim dhe kjo gjë duhet të ishte një depërtim i strukturës policisë, sigurisht të kamufluara dhe shërbimet e inteligjencës së shqiptare. Nëse është kështu si thoni ju, pra Ervis Martinaj është gjallë dhe po fshihet brenda territorit të Shqipërisë, kujt po i fshihet ai, shtetit apo bandave kundërshtare? Të gjithëve bashkë, sepse ndaj të gjithëve ai është sot në një armiqësi. Shteti po themi është në kërkim, sepse ai është një nga biznesmenët më të mëdhenj të loreve të fatit. Sigurisht janë prekur interesa, siç ndodh, interesa ndodhin për shkak të ekonomisë dhe interesat ekonomike.
janë në lojë shumë oficerë policie apo punojës policie të cilët kanë qenë të implikuar si personit cilin sot është ndaluar, që ka qenë trupëroja apo mbrojtja e afërt të tij. Komunikimet me ta, të cilët çdo gjë që mund dalë, çdo informacion që mund dalë, patjetër do t'i dëmtojë karrierën, do t'i dëmtojë ekonominë, do t'i dëmtojë edhe vetë familjet e tyre. Patjetër do të dëmtojë politikan apo struktura politike. Patjetër mund sjell nëse ka të përfshirë dhe deputet, mund të rrëzoj parlamentin shqiptar dhe mund të kërkojmë zgjedhje të tjera nëse situata mund të jetë e agravuar dhe kjo gjë mund të jetë e vërtetë. Dhe grupet kriminale, pra ne po themi ju vranë një pjesëtar i familjes, tregon dhe njëherë që janë hasmëri. Dhe vendet si që është Lezhë, Shkodra, Dibra, gjitha këto janë që është një fenomen gjakmarja. Dhe gjakmarja nuk përfundon me një vrasje. Ajo do të vazhdoj, do jetë një katen, do jetë një zinxhir i cili do të vazhdoj dhe me pjesëtar të jetë familjet. Prandaj ai ruhet edhe nga hakmarrja, ruhet edhe nga grupet e tjera konkurrentë të tjerë, ruhet edhe nga struktura, po e quajmë jo shteti, po themi struktura që janë brenda shtetit, dhe nga të tjerë që janë jashtë territorit shqiptar dhe mund të kenë probleme konkurrence edhe për vepra të tjera penale, jo vetëm për call center, ne flasim për drogën, flasim për armatimin, flasim për vrasje, për eliminime e tjera. Dhe nëse ai mund të ruhet, nuk është vetëm vendi i strehimit, ka pasur kohën e mjaftueshme për të bërë ndoshta edhe ndonjë operacion plastik për të pasur mundësi të ndryshojë gjendjen e tij fizike. Portretin e dyshoni këtë? Portretin e. Dhe kjo do t'i mundësonte atij lëvizshmëri normale pastaj, jo qëndrimin brenda vendit ku strehohet, fshihet. Ai ndryshon jo vetëm pamjen, ndryshon identitetin, ndryshon gjithçka. Dhe mundësia për të lëvizur pastaj bëhet më e vështirë. Edhe për të kapur. Për të kapur, se për të lëvizur bëhet më e lehtë. Po më e lehtë, sepse ka lëvizur një kohë më të vështirë, ka qenë po me kaq ngarkesë kërkimin ndaj tij, por tani sa më shumë zhurmë bëhet ndaj tij, më shumë çfryrje do ketë dhe më e vështirë do të vi duke u bërë. 2023 do kemi përsëri të njëjtat situatë, do kemi përsëri të njëjtat operacione policie. Besoj tek institucionet shtetërore, të paktën ke drejtori i përgjithshëm policisë, si themi në rrugën e turp, pra tregon që ka një informacion dhe informacioni që kërkon në banesë apo në Vlorë apo vende të tjera tregon që më shumë është gjallë se sa për të gjetur viktimën e tij. Ne kuptoj. Unë ju falenderoj shumë për këtë komunikim që patëm së bashku dhe për këtë analizë të detajuar që i bët kësaj situate. Faleminderit dhe nëse nuk shihemi, zbesoj të shihemi më për këto ditë që kanë mbetur, gëzuar vitin e ri, zoti Softa, dhe faleminderit për gjithë kontributin që keni dhënë në News 24 me analizat tuaja. Gëzuar dhe ju, gëzuar të gjithë stafit mrekullueshëm që keni dhe asaj pune të palodhur dhe të jashtëzakonshme që media juaj përcjell orë çast për gjithë ju dashur. Faleminderit shumë. Gëzuar, faleminderit.